Në fërsutën mbjellën hektar me patate, fermerët jo gjithmonë patatet i nxjerrin me dorë, por edhe me mekanik, me traktor, fillojnë punën dhe nxjerrin patatet nga dheu. Me punën e bujqësisë nuk është e lehtë, jo vetëm që do lodhje fizike, por do mbi të gjitha edhe investim mekanikëm. Ky traktor kushton një pak për fermerët. Tani unë jam duke nxjerr patatet nga dheu pasi i shkulëm rrënjët me dorë. Bëjmë punën më pas me një fermer fantastik i cili ka shumë tokë dhe gjithë jetën e tij ja ka kushtuar vetëm kulturës së patatës. Na tani do merrem me çështjen e pastrimit të parcelës. Do të pastrojmë parcelën, se do të shkulim patatet. Pa, dhe pastaj do nxjerrim rrugë të shesim. Po, ja, do t'i vëmë këtu. Ku e shet Xhezo? Zakonisht ne shesim patatën tonë e shesim në Elbasan. Me sa lekë shet? Në realitetin kemi 2 vjet jemi të kënaqur nga prodhimi. Se sa ka arritur ta shitet? Ka arrit deri 600 lekët. Më para sa shitim? Më përpara na kemi shit 30 lekë, 300 lekë të vjet, ashtu të vjetra. Edhe sa fitim arrinti nga kjo patate? Fitimi ka qenë shumë i dobët. E mill me patate. Me patate vetëm. Me patate. Tani kjo patate e stërbledhës. Urdhë. Pse është kaq e mirë? Patatja jon e fushtunës, se na kemi emrin Stërblevës, edhe emrin na gabon. Po, e fushtunës. E fushtunës. Po. Pse nuk e pranoni kur them Stërblevës? Po nuk e pranojmë Stërblevës nëse do e bëjmë bashkë, lumlala. Nuk e pranojmë Stërblevës nëse në Stërblevë ka shumë pak rrobë. Ne kemi marrë patatës Stërblevës në kohën e komunizmit, kemi qenë kooperativ në Stërblevën. Po. Por, ajo që duhet thënë, është se në tret kjo shitet në emrin patatës Stërblevës. Okej. Okay. Pavarësisht se prodhohet në Prishtinë. Okej. Okay. Këtu jam dakord plotësisht se shitet me emrin e Stërblevës. Po, po, djersa është e fermerëve të Prishtinës. E Prishtinës. Do t'i dajmë njëra. Tani pse është kaq e mirë për cilësinë flasim pak. Po, siç po e shikon. Autorsinë e zgjidhëm. Siç po e shikon veti, është këtu puna. Është më e mirë për cilësinë, për arsye se patatet ne i zakonisht i bëjmë vetëm me plen organik. Tjetër përveç kësaj. Dhe nuk përdorim pesticide të shumta mbi patatet. Ne përdorim shumë pak pesticide për të eliminuar vrugun dhe buborrecin. Po faktori dytë është këtu se ne jemi 1000 e ca metra, kemi 50 metra, më duket jemi në nivelin e detit. Dhe ndikon freskia. Edhe klima që është këtu e bën këtë produkt që të jetë shishëm. E gjithë zona sa patate prodhon? Po e gjithë zona mund të shkojnë këtë 3000, një fjalë vetëm fushtuna, mund të shkojnë këtë 3000, 4000 kujtal patate. Në e që kemi pas trek të mirë, kemi shtu si përfaqen e tokës. Ti me sa e ke nisur? Unë e kam pasnis, bëhet lapë në vitet më përpara, kemi pasnis me 2 dyllim, 3 dyllim patate. Dhe sot? Edhe kam arrit 1 hektar e gjusë sot. Pse nuk ke lëvizur kur ti nga fshati me këtë natyrën tënde që unë shoh? Nuk do të lëviz nga fshati derisa të kem frymën për arsye tani që na u bë rruga, ku ka më mirë si në fshat? Çdo vend që shkosh pa punë ska. Ku e gjen këtë klimë ti? Imagjinoj këta gjonat bio këtu. Janë vetëm fshati i gata. Ne rruga na u bë asfalt. Çfarë kërkojmë na? I menaj
do punim me shpallat tona. E di çfarë është e bukur për fermerët? Teksa gërmojnë tokën me duar, ata shpërblehen me gjetjen e këtij thesari. Pra ti gërmon e gërmon dhe merr mundin e gjithë punës tënde. Ja. Këtë punë që po bëj unë, fermerët e bëjnë me duar ose me mjete, me traktor, por ka edhe nga ata që e bëjnë me kuaj, në mungesë të një traktori. Ky quhet një prodhim i mirë, shikojeni kokrat. Kjo është patatja e sërblevës. Patatin që duan gjithë ta kenë në tresë. Aktualisht në Shqipëri, mbas të dhënave statistikore, kultivohet rreth 13-15.000 hektar me patate dhe me një prodhim total që shkon rreth 250-300.000 tonë. Lajmi i mirë është fakti që Universiteti Bujqësor i Tiranës, fal kapaciteteve humane në fushën e mbrojtjes bimëve, por mbi të gjitha kapaciteteve laboratorike të cilat i ka të akredituara, ka nisur një proces të monitorimit të këtyre dëmtuesve në tre zona në Shqipëri, në Korçë, në Kukës dhe në Divjak, dhe është realizuar një numër mbi 260 mostra, të cilat fatmirësisht kanë rezultuar të pastra nga këto dëmtues karantinorë, çka do thotë që kjo sasi patate është e gatshme dhe e pastër dhe i përmbush të gjitha kriteret për t'u eksportuar në vendet e Bashkimit Evropian. Çfarë punë do bëjmë tani? Tani fillimisht do të shkulim rrënjën e patates. Okej, si shkulim? Për të parë se sa është zhvilluar prodhimi i patates dhe fillimisht kapim rrënjën dal nga dal dhe i shkulim. O, sa kollaj u shkul ka? Unë sot për sot aktualisht kam mjell 4 dynë patate. Sa patate pret ti që të marrësh? Unë pres që të marrë nga 4 dynim 120 kuntal patate. Pa, duhet gërmojmë shumë thellë, gjim kokra? Të shti, aja në 10 dhe në 15 centim është thellë si e patate. Nuk është ma thellë. Mi fjallë, s'kapë se të gërmoj shumë. Thell. Me qëfar i nxirni ju me dorë? Ne zakonisht patatën vitet e para kemi pashkull me dorë. Pa. Me kram, mi fjallë. Kurse këto vitet e funit kemi fillu të përdorim edhe makineri, makina shkullse. Edhe, mi fjallë, e kemi lenu deri dikuat e punën e krahut. Po në lumë shenë kraha të fishëri. Nuk e ka për... Po bom punë të mirë. Po si ka lumë? Po si jeni? Po si keni qenë? Ja, kjo është patate e fustunës. Shumë cilësore, me lëndë organike, po të thuash 100% bio. Gjezo, me patate u rrite? Dhe me patate u plaka. Tani, kjo do të më përcjellë edhe matë botë. Patatja? Patatja. Edhe 100 vite të roshë gjithë. Faleminderit, roshën e ju. Në fërstudën nuk ka vetëm fasule dhe patate të mirë, në fërstudën gjithashtu gjendë një tuf me blektori, edhe pse duhet thënë se numri i tyre është gjithë një në rënje. Imaginojeni vetë, një lagje e tërë ka vetëm këto 200 kokë. Kjo sepse blektoria është e pambështetur, fermerët zakonisht kërkojnë një subvencionim lek për litër qumësht. Në fërstudën, në fushën e ftohtë, ne gjetëm njerëz me zemër të madhe, njerëz të ngrohtë, të cilët na hapën dyert
për të treguar historinë e tyre, gjetëm njerëzit e tokës, nga duart e të cilëve prodhohen ushqime cilësore. Furstudeni është vetëm 40 minuta larg librazhit ose 24 km. Fermerët shpresojnë që rruga e re të sjellë investime, të hapë mbujtina dhe kështu kjo mrekulli të njihet nga të gjithë. Nëse kërkon ajër të pastër dhe ushqim të mirë dhe njerëz të dashur, i gjen në Furstudën. Për Top Channel, Rudina Muça. Ne nis kemi një kakalet që bën kiun kiun këtu. Na duhet. Do më hajë e kalli më. Jam lupësi ma për të hangër. Je lupësi ma për të hangër? E shion? Mëso shumë, më të shi mosha, e një qi, se do pas pijet alkohol shumë. Ke pas pijet? Alkohol. Tani, si njëzët, këtu njëzët qelësi. Okej, kjo kush është kjo? Freksion. Freksioni. Aha, po kjo? Këtu është një hapë. Po kjo? Frenat. Ti heqim ata, apo ti bëj si patatja? E, hapu një më qifën i tani. Hapu dhe ti? E dhonë, pusu në nesë ti vetëm, si të shkere shpeksioni kur të nesësh. Freksioni dhe qa do shë në shkere nesë? Brapa, të shkere shpeksioni fund, i bish. Dhe i bi me qelës, okej, po. Dhe shkelesh për efekcionë. Po ja, ma ja, hajde këto, hajde këto. Në. Birgjë. Shqyjet e para. Kjo e efekcionë? Aje rej. Po Gjizo, sa vite ke që merësh me bujësi? Po me thëmë, në realitetin kemi një jetë që merëm me bujësi. Kjo duket se i edhe pak putës me qërape. Qeverë, mërë. Uj! U shka ma pa të urdi, Rudinu, të urje në këto. He? Që të urdi edhe? Bëjmë dhe këto durë bujësi.